Mirë se erdhët në Vlogmas. Tamam si një mëngjes Krishtlindjesh. Momenti I dhuratave, do shkëmbejnë dhuratat. Këto dhuratat I ka bërë Amitjele Studio për gocat. Ndërsa këtu kemi dhuratat e Ambrës. Aty I kishe emrin? Ailin. Nida. E ke bashkë Bashkë me highlights. Nida. Kjo është e rojit, se kemi këto. Edhe Bekin se kemi, po do I bëjmë video kur t'i hapin. Kjo është Mami Alda. Mami Alda, faleminderit Ambra. e shefit. Babi Gerti. Tani është momenti që unë të hap dhuratën që më ka bërë Ambra për Aldën. Opa, ta mbyllim. Opa, prit se kemi edhe një këtu. Kam një ditë që s'bëj fare video, nuk e di se çfarë më ka gjetur. Nuk e di. Di të them që jemi shumë rënë me virozat, Bekin e ka kapur shumë keq, 39 temperaturë, u bë 3 net rjesht, sot do kalojmë pak edhe ta vizitojmë. Edhe nuk e di, të shohim se çfarë do bëjmë, do kalojmë nga mami im. Tortura nuk ka fund për ne. Domethënë, edhe fytyra këtë herë më ka tratuar, fiks si trupi mendja. Është dhe fytyra, shikojeni se sa keq e kam. Uroj që mos më kap edhe mua, Rogertin e ka kapur paksa, viroza gjithashtu dhe vjerën time. Roji ndihet pak më mirë mbas 6 ditësh që ka bërë gjithë kurën e ilaçeve. Beki nuk e di, është thuajse çdo ditë njësoj. Uroj që sot të jetë pak më mirë, edhe natën e bllokuar me hundët, frymarrjen, pjesën këtu të gjoksit edhe me temperaturë një herë në 3 orë, 39, nuk e di. Kjo viroz pas ka qenë lemeri fare, edhe jemi bërë familjarisht kështu. Më vjen një që na kapi tani para festave, tamam në fund fare të këtij viti. Po, s'kemi ç'a bëjmë. Është për të kaluar, për të hequr dhe kjo. Thash të bëjmë gati se unë do iki te mami mbasi të kemi vizituar Bekin. Bekin e vizitoj akoma me doktoresha Almën tek Hygeja, duke qenë se ishte doktoresha e saj që në lindje, pediatre, edhe nuk ja kam ndryshuar fare. Bekit jam munduar me qenë se mua më ka pëlqyer të jem me të njëjtën, se është pak më e thjeshtë kur ja din edhe e curin dhe nuk e ndryshon disa herë. Do bëj një make-up minimalist, sa për të ndjerë pak e gjallë, jo kështu si që jam bërë këto ditë si e vdekur. Kam qenë offline gjithandej, edhe në TikTok, edhe në Instagram, nuk është se kam postuar. Kam qenë shumë e lodhur, jam munduar të risa më shumë me Bekin, kam shku, kam mbaru punë, kam marrë në shtëpi, nuk është se kam dalë ose kam bërë diçka ekstra. Dhe lajmi tjetër është që na ka ardhur nani. Po, mbas një jave që shtye bileta çdo ditë, na erdhi më në fund. Tani, to be honest, unë nuk e prisja të ishte shumë të rëzez, dhe më thënë që të jetë ezez. Pa qënë fare pargjykuse nuk ka lidhje për këtë gjën, mua madje, po ta keni vënë re, I ka marrë shumë edhe në photoshooting. Thjesht nuk e prisja të ishte kaq, mbase nga drita kur kam folë me Skype, ka qenë ndryshe, edhe nuk e prisja kaq, po gjithsesi është shumë sweet, shumë e qetë, afrueshme, e përfshirë. Deri tani ka vetëm 2 ditë, sot është dita e 3,
2 net ka qëndruar deri tani tek ne. Edhe sot është dita e tretë, të shohim si do shkoj, deri tani duket okay çdo gjë. Fatmirësisht kisha këtë frikën kur e parë që Beki dhe Roy nuk do i afrohen, por jo, ishte shumë e dashur me fëmijët edhe u afruan të dy direkt. Këtë gjë nuk e prisja. Qytetërisht edhe mbesa e Rogertit, që ne e kemi afër edhe atë, dhe ajo u afrua direkt dhe tha, Lorena, si ka mundësi? Se me çdo njëri tjetër qanë, dhe vërteta është se Beki mund tjetë edhe dikush i familjes, ose dikush i afërt, ose dikush të puna, ose një vajzë që mund t'i afrohet, dhe qanë, ikën. Kurse me këtë nuk ndodhi kjo, dhe mbase kanë energjinë e mirë, nuk e di, mbase janë shumë të paqt, janë të qetë, kanë mënyrën fikse se si duhet t'i afrohesh një fëmijë në fillim, sidomos kur s'të njeh, kontakti i parë, edhe kjo e bëri shumë smooth gjithë gjën, edhe për ne edhe për ata. Pak skeptike mbase nga që është, dhe nuk e di se si, jam ende në ato ujrat, a kam bërë gjën e duhur me këtë zgjedhje, dhe pse për ne nuk ishte shumë zgjedhje, ishte zgjedhja vetme, duke qenë se nani që kemi ne tani ka punuar si Uber. Ne na duhej një nani që kishte patent dhe dinte të jepte makinës, dhe kjo ishte zgjedhja vetme, nuk është se kishim shumë zgjedhje për të bërë, dhe ndaj normalisht edhe s'kishim shumë kohë për të pritur, mbasi viti, mbasi kur të dilte një opsion akoma më i mirë. Në fakt një opsion që pashun ishte super e mirë ajo. Flas nga paraqitja, po nuk është se na duhet me patjetër të jetë shumë e mirë nga paraqitja, se nuk do e shesim. Do e kemi për punë. Ishte më mirë, por na gënjeu, tha që kam patent, por nuk ishte patent, thjesht dinte t'i jepte dhe patente nuk e kishte. Edhe nuk më pëlqeu ky fakt që gënjeu që në takimin e parë, jo të parë, të treti bie, se 2 takimet e para i ka bërë me agjensin. Pra gënjeu dhe ja nxorrëm në takimin që kisha për të bërë unë me të. Ajo më pëlqeu shumë si nani, ishte më e re, por kjo ishte zgjedhja tjetër, kishin vetëm 2 zgjedhje. Edhe okay, si njeri më pëlqeu, thash do shkojmë me këtë, si do që tjetë, nuk kemi kohë të presim derisa të na vije një nani që mund na pëlqej nga çdo aspekt. Edhe siç po thoja, nani që ne kemi tani ka punuar si Uber i një familje, duke qenë se familja që kjo punonte kishte 2 të moshuar që ishin me karroca. Dhe kjo ndihmonte për çdo lloj gjëje jashtë me makina, mbante të gjithë shtëpinë me blerjet, me të pastruar, sistemuar, ka punuar edhe si dado, kështu që praktikisht kishte të gjitha ato komponentët që ne na duheshin. Ore, çfarë po bën? Do të vritesh? Dhe menduam se kjo është zgjedhja perfekte për ne, pavarësisht ngjyrës që ajo ka. Nuk dua të jem fare paragjykuese, sinqerisht, nuk jam. Jo më kot kemi vendosur ta marrim, por që flas mbase Filipinet, që duken tamam që janë filipineze, nuk janë kaq të zeza, dhe as Roy nuk e priste që ishte kaq e zeza, as Rogerti, as një nga ne në fakt, se ishte live më shumë se që e kisha parë në video call. Por gjithsesi, fakti që ajo ditë të bëjë të gjitha funksionet që ne na duhet, se na duhet me patjetër të ishte edhe shofer që kur jemi në lëvizje të shkojë të marrë Roy nga shkolla, të shkojnë të bëjnë pazare, nëse ne s'kemi mundësi për shembull një mbas dite të nxjerrim fëmijët te parku, te lojrat, të këndilojrave, të shkojë ajo bashkë me vjerën time, sigurisht është dhe vjera ime gjithkohës me të. Kjo është një tjetër benefit që unë kam në këtë aspekt, duke qenë se nuk është ajo frika e fillimit se mbase si do qasën fëmijët. Vjera ime kujdesit njësoj për Bekin, domethënë për Bekin kam përshtypjen që do kujdesemi ne, nuk është se do ja lëm asaj të kujdeset, edhe për ushqimet është vjera ime, ka energjinë e dur, nuk është se ende e ka lënë pas dore këtë pjesë, por të pjesa e organizimit, pastrimit, me themel, çdo gjë që ne na duhet çdo ditë në shtëpi, do kujdeset ajo, të bëj edhe pazaret, të gjitha këto gjëra që në të vërtet
shumë herë shtyen se Rogerti nuk ka kohë, unë nuk kam kohë, se jemi në udhëtim, jemi në lëvizje, që se unë udhtoj 3 ditë me Rogerti, nuk kemi këtë problemin që kush do e qoj rojnë, ose kush do e marë, ose ka nevojë ndonjëri dhe duhet të shkoj ajo, ose të bëj pazare, këto gjërat e nevojshme kur ne nuk jemi, kryesisht. Ndaj ishte dhe kjo përgjedhja me patent. Nëse unë doja dikë edhe nëse s'u kishte patent, kishte goxha zgjedhje, pra mundësi zgjedhje. Kështu që ky ishte rasti im dhe sipas rastit tim dhe sipas nevojave të mia që më duheshin pikërisht në këtë periudhë të jetës time, zgjodhem për këtë dhe deri tani jam shumë e lumtur, pavarësisht gjithçkaje, jam okay, 3 ditë ka, duke që është e përfshirë, duke që do të mësoj gjëra të reja, jam e sigurt që do mësoj shqipen para se vjera ime të mësoj anglisht dhe ajo tha me habi pse nuk mësojnë gjithë nxënësit tu anglisht. Fjala për vjerën time që s'din anglisht të komunikoj. Tani ky fillimi me vjerën time dhe me atë është shumë gallat. Vjera ime i shpjegoj çdo gjë shqip. Ndërsa ajo s'kupton dhe ja bën me Google Translate. Vjera ime merr syze dhe afro dhe 10 minuta që ta lexoj, nuk e di. Është një periudhë shumë e lezetshme, komike këtu në shtëpinë tonë. Por që mendoj se do ndryshojnë gjërat për mirë. Ka sjell akoma më shumë hare, se janë këto momente që edhe ne qeshim, ose edhe ajo është shumë happy, edhe ne jemi në ato ujërat e para, a do mësojmë dot në këtë formë, ose na vjen për qesh për ndonjë gjë që s'u kupton, ose se kuptojmë ne, ose nuk e di, është interesante. Në këtë mes, më shumë është gëzuar Roy, okay, dhe vjera ime, se do i heq shumë përgjegjësi për sa i përket pastrimit dhe shumë detaje këtu në shtëpi, që në të vërtetë ajo se fundmi ka qenë shumë e lodhur, tani që e kapi gripi nuk ishte për asgjë, dhe kemi atë, por dhe Roy, ajo luan me Roy po ja kuptove gjuhën dhe lojrat e tij, je i preferuar i tij. Kështu që ajo ja ka kuptuar, normalisht ajo është për atë punë, do të thënë që të jetë shumë afër me fëmijët, të luaj, të ndërtoj ato shtëpizat e gjëra, të vizatoj, të këndoj, ku di unë kanë këto orare që të bëjnë. Se unë jam shumë e lodhur, edhe fakti që u bënja 2-3 ditë që unë s'kam folur fare në YouTube këtu në video, jam kështu si nga t'janis. Do rikthehem, më mirë se kur, thjesht do pak kohë kjo periudha e pagjumësisë që jemi tani. Jemi zgjuar gjithë natën dhe kemi fletur 1-2 orë në mëngjes edhe na ka trullosur ai gjumi i mëngjesit. Thash të luajm pak se duhet të bëm njëri, mos më shoh njëri kështu si person tjetër ku ka shkuar Alda. Besoni që edhe telefonin s'kam arrit dot ta kap për të parë mesazhe, gjëra që më kanë ardhur. Se ndonjëherë kur futesh në këtë strofullën, harron, më thënë nuk është më ajo instikti që 1-2 të kapësh telefonin, ka shkruar njëri. Plus që jam munduar që të ri pak afër nani, t'i tregoj detaje, gjëra që stabilizohet mirë, që mos ke më nevojë të merre me detajet e shtëpisë për sa i përket të gjitha vendet që duan gjërat. E kështu njerëz, kështu. Ky ishte një update për këto ditë. Nuk e di se sa ju interesoi apo jo, por jeta ime kështu ishte për këto 3 ditët e fundit. Tani më duhet të bëm gati shpejt se e mora pak më avash, por po i vjen orari i gjumit Bekit dhe thjesht do na vështirësohet. Një gjë e mirë që më ka ndodhur këtë ditë jeni ju, ato mesazhe që lexoja dhe ato mesazhet vijnë pikërisht në ato momente që ti je down, me kanë motivuar, me kanë kënaqur, njëri më i bukur se tjetri dhe realisht jam shumë falënderuese që ju kanë pëlqyer videot e mia, që komentoni, që i shikoni deri në fund. Më bëhet shumë qefi. Më bëhet shumë qefi edhe për veten time që realisht
kam arritur të transmetoj dhe të bëj gjën time, si që ndjej unë dhe si që jam në të vërtet. Po bëj si ato që futen të piku, dua të tregoj veten. Vetëm ato që se tregojnë veten. Ato kanë strategji të thella. Por në të vërtet kjo jam unë dhe më vjen mirë që shumë njerëz po më njohin ndryshe. Nuk jam njësoj si në Instagram. Instagrami nuk të lejon që të tregosh më tepër për veten tënde. Nuk e ka atë lloj platforme, atë lloj mundësie. Mbas një pauze, sigurisht që unë do mundohem edhe të ribëj sërish video. Njëherë në javë është e sigurt, por do mundohem dhe 2 herë në javë, nëse do e shikoj të mundur. Dhe maj këtë ritmin, por në rast që ju doni shikoni sa më shumë video, duhet të bëni subscribe, të bëni like, të bëni comment, që unë ta kuptoj vërtet po ja vlen kjo gjëja që po bëj. Edhe kështu mund të jemi gjithkohës aktiv, edhe mbas vlogmas. Këtë herë mendova të ndryshoj këndin, kam dalë nga ana tjetër dhe këtë i bukur duket. Kam vënë dhe këtë pasqyrën këtu. Edhe po më pëlqen këtu se si duket drita, rahat, drejt, se aty isha si në kënd, jo se dukej bukur, thjesht e kisha pak në kënd dhe jo shumë rahat. Diso këtë bukur baz. Coko dhe Roj, se ti bukur që jeni të di. Kush e ka shokon më bukur? Si të puq! Si ta ka vendorën? O Coko, pëse i dasur je? Shumë i bukur, Coko. Unë u bëra gati, kam veshur këtë pëllushin gri me leggings, me këto atletet e miu që bleva në Milano kur ishte herë në fundit. Vendosa këtë kapele, nuk e di nëse do ta mbaj, mbase do e mbaj për foto se duhet me prishën flokët. Këtë çantën, syzet në rast që më duan, edhe jam gati. Ikim. I njëjti outfit dhe jetë edhe për Bekin, dhe e tregoj më vonë. Nana iku të sfilja. Hello, Beki. Jemi bërë meqi. Kush ka ardhur puna mami? Kush? Hello, Beku. Na vris të dielli. Hello. Aman mi. So cute. Se shkon? Tiqa. Mama. Here. Oh, shumë. Si gota E gjeti vetën e vet. Ti që s'di me zjedh. Po, mami, e njëjta. Hello YouTube. Ndërkohë që vëmoja në ka ardhur te puna. Në koqish. Ky është dyqani i Korçës? Kjo dyqani i koqish. Hajde Oh my shife. god. E shpak i sy. Po kjo dera. Roj, jo. Hajde të tregojmë njerëzve for real dyqanin e Korçës. Shife. Ky është dyqani i Korçës, pop-up store. E mban mend? Ke Jo. qenë pak i vogël ti kur kemi bërë në këto. Shishe jo. Është dyqani i Korçës pra. Çfarë ajo? Edhe tani këtë foton e kemi bërë. Wait, tu ja tregojmë nga fillimi. I sy Ali. Hajde ta shohësh Roj. Si kanë qenë provat e para. Shifa? Këto kanë qenë provat e para për ta bërë dizajnin përfundimtar. Okej. Kjo, edhe kjo, edhe kjo, edhe kjo. Tani kush nga këto t'ka pëlqyer më shumë? Kjo. Kjo, e po neve nuk na pëlqeu kjo. Edhe ne kemi mbajt përfundimtare
Këtë. Qësha jo? Pse nuk të pëlqen? Gistarasa. Ja, kjo është shumë e bukur, shife. Inspo, Inspo? edhe Disgusting. jo, kjo është shumë e bukur, ka një makinë. Inspo? Disgusting. Ka një makinë branded, Amitielu Studio. Ka një pemë Christmas me një fjongo të madhe. Who cares? Everybody does. Edhe logo e dyqanit. Kjo është dizajni, të cilin ne kemi vendosur edhe tek kur realizuam udhëtimin ton. E kishim tek kartat e drekës që shtruam, nga njëra anë ishte ky printi, ndërsa nga ana tjetër ishte Amitjes Lunch me shkrimet që falenderonin vajzat që kishin ardhur në drek. Edhe menuja. Kjo është edhe logo e Christmas dhe këto ne i kemi printuar tek bluza. I kemi stampuar. Është një të dizajn në bluz, ndërsa shkrimi këtu është me këtë logon Puff. Kështu duket nga njëra anë dhe kështu është nga ana tjetër. Hello. Hello. Qa po sjellim? Lodra. Na sollën gocat lodra tani. Dhe ikim të lodrat. Ku janë lodrat? Sa me lodra, babi? Do bëjmë qa lodra shka Beki këtu të puna? Hajde na i trego Beki. Kemi këtë tapeti që e hapim dhe e formojmë. Shtypak? Bravo. Ashtu... Ky tapeti formohet. Ja se po vjen dhe Rojt na ndihmoj me lodrat. Dhe kemi gjithë të lodrat këtu. Kemi këtë shtëpin. Edhe këtë piano. Nuk punon. Roj. Nuk punon. Kemi shumë lodra këtu ne. Ha na i trego? Një daulle. Një rush. Kishe imi tani. Rojnë, Ka qene imi. na i li të lodra, mos na i merë. Jo, ka qene imi. Beki ndërkohë. Beki ndërkohë. Bravo, Roy. Këtyra Bekit është health. Kjo është para. Kjo është tani. Roy, që ndodhi? Ku baba? Babi është me Roy. Mami me Beki, babi me Roy. Oh, mami.
gëzuar Krishtlindje të gjithë besimtarët katolik edhe ortodoks që festojnë këtë festë. Për ne është festa më e madhe. Krishtlindja dhe Pashkët janë dy festat më të mëdha që ne katolikët i festojmë dhe i kemi shumë të rëndësishme. Kështu që gëzuar, qofshin të bardha, të bekuara për të gjithë ju, familjet tuaja, dhe me zemër ju uroj vërtet një vit të mbar, të bereqet, me shëndet të mirë dhe patjetër që edhe mani sa më shumë këtë vit inshallah. Jam shumë e lumtur që këtë vit i kam ndarë pak a shumë të gjitha ndjesitë për Krishtlindje, për festa, kam bërë vlogje, video, edhe keni qenë ju më pranë familjes time dhe ne më pranë jush, kështu që e lumtur për këtë gjë. Sot është mëngjesi i Krishtlindjeve, ne i festojmë në darkë, janë nata e Krishtlindjeve, nesër është dita, kemi pushim edhe tek puna. Unë do shkoj sonte për darkë tek mami im, vjet ata erdhen tek unë duke qenë se Beki ka qenë e vogël edhe nuk lëvizja unë dot, plus që nuk i festonin se të dy prindit e mi kishin nga një vaki në familje, kështu që këtë vit kemi vendosur të shkojmë atje. Do bëhemi gati avash, hapem dhurata që unë kisha përgatitur për Rojnë dhe për Bekin, edhe dhurata që kishin marrë, u gëzuan shumë, u knaqen, e kemi marrë shumë smooth sot, nuk kemi lëviz fare, këtu brenda në shtëpi, ngrohtë, duke bërë punë, po ndrojmë qërqafët, edhe kështu. Tamam si një mëngjes Krishtlindjesh, shumë happy, shumë energji e mirë, fikse energjia që na duhet për të nisur ditën edhe jo vetëm, por edhe të përfundojmë gjithë muajin e fundit që kam mbetur për këtë vit. Dhe kështu jam shumë e lumtur. Kam bërë dhe video, kam postuar momente që Beki dhe Roy hapën dhuratat. I keni parë, do të thënë, para kësaj, kështu që jam munduar të ndaj sa më shumë me juve. Diku këtu patjetër që unë do ta mbyll këtë video që të kalojmë në vlogun e parafundit. Dhe pak i erdhi fundi vlogmas, por i erdhi koha dhe ditëlindjes që mezi po pres, njerëz mezi po pres, kemi bërë një super organizim dhe uroj të na shkojë mirë çdo gjë deri atë ditë, edhe mos kemi ndonjë kështu anullim të fundit. Jemi diku te 23-24 persona. Unë do shkoj një ditë më përpara tek hoteli që ne kemi rezervuar për të realizuar dhe darkën më pas. Mezi pres që të më vijë edhe një shoqe nga Greqia, nga Gjermania, të bashkohemi. Jej! Do të thënë është tamam ajo periudha më e bukur që në fakt duhet ta kisha ndjerë kështu gjatë gjithë muajit, por disa stres e disa gjëra të punës nuk ta lejojnë që ti t'jesh kaq e lumtur, por duke qenë se datat punës i kemi mbyllur disi, nuk është se kemi lënë gjë, thuajse të gjitha gjërat e rëndësishme për këtë vit i përfunduam, përveç një gjëje që na është vënuar një furnizim që të bëjmë sërish ristokun e koleksionit Christmas, ati setit portokalli, setit kaf, setet me vata. Kishin për të ardhur para 2 javësh, por fatkeqësisht është shtyr nga protesta që janë bërë, edhe na kanë mbetur të gjitha furnizimet në kufi, në dogan. Uroj të vinë deri në fund të vitit, tani s'kemi çfarë bëjmë. Janë gjëra që nuk i kemi në dorë, çfarë unë nuk kam në dorë. Ndonjëherë duhet ta marr pak më lehtë si gjë, jo kaq shumë stres. Por që tani kemi mbyll gjërat e këtij viti dhe jam kështu si e lehtësuar, sikur e kam vetëm kohën për vete. Këto vite nuk është se më duken angari, thjesht përkundrazi janë gjëra shumë praktike për mua, shumë të lumtura, ti memorizoj të gjitha këto momentet e bukura dhe kështu. Tani na thoni dhe juve se çfarë keni marrë për Krishtlindje, dhuratat, si u gjetën Krishtlindjet. Sigurisht uroj t'ju kenë gjetur sa më mirë familjarisht, se shëndeti është shumë i rëndësishëm. Edhe uroj të jeni bashkuar me familjarë që i keni larg, ose ju që jeni jashtë, të keni ardhur në Shqipëri dhe të festoni fundvitin këtu. Uroj më të mirat për juve, realisht, ku ka më mirë se sa të shikosh njerëz të lumtur, që festojnë me familjet e veta,
Dhe është tamam, nuk e di, ndjesi e bukur. Ndjesi e bukur dhe ja uroj çdo njeriu që të paktën për fund vit të kenë ndjesi të bukura. Të paktën të gëzojnë në fund vit, se normalisht viti të merr me të gjitha brëmat e veta, surprizat që dalin gjatë vitit, po nuk kemi çfarë të bëjmë. Kjo është jeta, duhet ta festojmë, ta jetojmë për t'i marrë më të mirën e mundshme, aq sa na ka dhëna i lartë për të jetuar edhe për të shijuar, gëzuar. Siç dhe thash, nuk është se kam ndonjë plan tjetër, do bëhem gati avash, do bëj gati gjërat e fëmijëve edhe do ikim nga mami. Nuk është se kam për të bërë diçka specifike për të ikur ose ndonjë organizim jashtë, përveç se te mami im. Kështu që diku këtu do ju them mirupafshim, që të shihemi në videon tjetër. Faleminderit që më keni ndjekur deri këtu. Nëse më keni ndjekur deri këtu, na dërgoni një zemër kështu me duar. Sepse unë ju kam shumë zemër. Edhe faleminderit shumë që më keni kënaqur me ato komentet e bukura. Realisht jeni motiv për videot e mia. Nëse unë vazhdoj të bëj video dhe ngrihem, them duhet të filmoj tani, jeni pikërisht ju. Më keni lumturuar pafund, pa mas, të gjitha komentet janë tjetër gjë, nuk janë thjesht një zemër, por ato komentet e gjata, roman, duke treguar çdo detaj mbi ndjesi që ju keni kur shikoni videot e mia, është gjithçka. Domethënë, un kam arritur atë çfarë vërtet kam dashur gjithmonë, që të kemi një familje të madhe këtu dhe ta njohim më mirë njëri tjetrin dhe sikur të jemi shumë afër, se unë ju njoh juve vetëm nga komentet që bëni, se s'kam si t'ju shikoj, s'kam se si t'ju ndjej nëse më shikoni apo jo, vetëm nga komentet ju ndjej se çfarë njerëzish unë kam këtu në audiencën time, që më ndjekin të gjitha video që unë postoj në YouTube. Kështu që mos harroni të bëni subscribe, të bëni like, të bëni comment. E dini ju, duhet të arrijm më patjetër 18.000 subscribers në YouTube. Kur të arrijm 20.000 subscribers, do bëj një home tour. Por pa arritur 20.000 nuk ka sens të bëj një home tour. Ika tani, se edhe Beki si duket ka ndonjë tek edhe për çan. Do mamin, normalisht me prezencën time ajo. Ika tani, ika, ju dua shumë. Bye bye, shihemi në videon tjetër.